pari ku gjendemi tash? Në çfarë vendi gjendemi tani? Tani gjendemi tek vendi nën kullën vrojtuese dhe antenën, ku jemi shuar të poshtu tri kompanitë. Këtu po flasëm për këtë fushën cilë ishte sulmi mërësish që në jetu njëve këmësori. Dhe më pas që jemi shuar të poshtë, po? Këtu është dhe pusi të poshtë. Kosht pusi, pusi është të poshtë. Pak metra më poshtë. Pak metra më poshtë afër gardhit. Po? Dhe prej këtu e ti kemi marrë drejtimet gjitha kompanit. Po? Për drejtimet si shduken tani. Duket grozhupi. Po? Edhe duket pjesa ato ku ka qenë karaullës. Qati 8, Milaj, Martinaj, që ka qenë ma afër karaullës. Po, edhe i kanë marrë pozicionet gjithë se cili ku i ka posë urdhët nga Fazlive Isha. Se cilat pika do t'jenë për cilat kompani. Edhe zi se cilat në shurë posë, më shfarë të vetë. Dhe këtu, tek pusi, ato pozicionuar për një moment, për mi shikua mos kishtë ndë një lagos apo në dram, dhe të morë rrugën tutje për më shkua të poshtë. Faktikisht, kompania parë ka qene pozicionuar, shiko, fiksoj e ti me atë, do më tonë, lagjën e parë, për balë lagjës parë është ajo Karaulla. Për balë Karaullës, do më thonë, kanë qenë kompania parë, deri në pjesën tjetë ku ka qenë në radhë kompania 2, dhe pasaj kompania 3. Ndërkash, të mos arrojmë faktën se, gjatë rukëtimit, do më thonë, komësorisë në drejtim të Forcave Amerike, ka qenë edhe njësia diverzanto vëzhguse, në krye me komandon Safet Pesin rëz pashtrikut. Mund të marrë ishë këtë pjesën që ka lëvizur rëz pashtrikut për t'ju dalu forcat e sërbe në bi. Bi Gorozhë. Bi Gorozhë. Bi Gorozhë dhe Gorozhë. Dhe kështu të më thonë ka më datën 26 gjatë ditës, më datën 27 gjatë ditës, deri në rëmjën e tre dëshmorëve që i thamë pak më herës në intervjuin e parë, Aliriza Selmanit, Safeti Zeluni, dhe Astrid Sulit, ju, do më thonë, keni zhduen në vijat e frontit. Dhe në momentin kur aty ju kanë ardhur për forcime të reja, dhe kanë filluar sulme të reja, ju keni bërë një treqe taktike. Dhe keni bërë në vizje, s'fa në vizje, keni mështë keni dhe vizur, edhe se keni pas plagosur aty kur uraur në tre dëshmorë. Kanë qenë dikur 22 plagosra dite. Ku janë plagosur kryesisht? Kanë pas me plagesa shumë trona. Ati e poshtë kanë qenë tek pozicionet Pan Karaullës. Pan Karaullës. Ku kemi qenë kompania jo në të fëmë qenë anone. Njësia Gjenjës dhe kompania parë. Po edhe kompania parë. Dhe me urdhën të Fazli Berishës, kemi bo një tërheqje për mi tërje pak të agostin, edhe tramet dëshmorë ato i kemi imbulu. Si shtatë ma jeti kini imbulu, pak ma jeti vendi ku ka rëronë, një vend më pëtë përshtashën, që mos bje në duart e... Në duart e shkirë. Se ka në qakulluar një gënjesht të gjoja, se Astrid Sulin e ka marrë një helikopteri, ka treqë, një sërështë e një gënjesht, pra për me demantu e atë, ju po thoni se nga vendi rënjes, Astrid Sulin, i cilë nga dëshmorë në mbrëmjen e 27 muajt, i kini tërheq nga vendi rënjës në një vend ku nuk mund të marrin forcat. Ja, se si. Se që tërë ishte unë bikë qyrije të unë. Po, edhe pastaj kini bolë tërheqen në... Po, tërheqen më mbrapa, kemi orë prej atuit, edhe disa atu e kanë marrë plagosit për mi këthyje në Cahan këllartë. Për me quë me tute... Me levizin ka kemi bërë? E kemi bërë nga... Ato jenë dy bunare, cilat ato me... Në qërë shorë, ka sëlmue... Me gjarë qërë shorë, po ma gjërësisht me datë, dhe ato është plagosë Florim Halili, edhe nja 2-3 vetë tjerë, cilë kanë qenë duke marru jenë, dy bunare ato, i cili i pritë dy rrugë ato, edhe njësisht ato kemi marrë qëta kompani të ujtë për aty një bunare. Shiko, ne po flasim kërësish për datë 26-27 se ka ra 4 dëshmorë, 3 me 27, 6 me 26 e bafi a gjio. Për nëbyshe ne do të flasim edhe për ditët tjera, në gjarje tjera, dhe me datë në vetë qëshorë, kur në gjitim e lartë të kula drejtimit, edhe të përshkrymë edhe pozicionet e artilleris, edhe do të ashojmë vendin më mirë dhe do t'i përshkrymë ato nxarje të ditve 28, 29, 30, 31 majtë dhe mos kura dëshmorë Safet Peci bakve e ju për konsumin atë përshmë tjetër, por gjithësësi do të flasim në pjesën e sipeve kur të nxitim i lartë. Shkojmë të
kulla vrojtimit edhe te pjesa e objektit ku ka qenë logjistika e 8-2-shit.